Δεν κα Κορίντας εδύ, γαλέτρα εδύτ, η Απόστολη πάλι δρητούα Κορίντας βε. Δεν κα καπίτουλοι πες, τελετζέν παραγράφε. Σε ψε δασουρία Ιησούς Χριστίτ, να Duke njohur frikën e Zotit në bindim njerëzit dhe jemi njohur nga Perëndia, dhe unë shpresoj dhe në ndërgjegjet tuaja të jeni të njohur, sepse ne nuk e rekomandojmë përsëri vetëm ndaj jush, por ju japim rastin të krenoheni për ne, që të kemi çfarë të përgjigjemi atyre që krenohen në dukin dhe me zemër, sepse nëse nuk jeni në vete, jemi e vërteta është se dashuria e Perëndis se na ndihmon, sepse mendojmë, sepse në qofë se dikush vdiqë për të gjithë, një, të gjithë vdiqën, dhe njerë, aftaj njeri është Adami. Por është një tjetër që vdiqë, është Adami i dytë ose Jezus Krishti, sepse ai vdiqë për të gjithë, por që të rilindim. Aq pra sa besojmë se Jezus Krishti vdiq për ne, kaq dashuria e Jezus Krishtit na mbështjell të gjithëve, na përqafon të gjithëve. Dhe është shumë serioze, vëllezër të dashur, dhe ta dim që të na përqafojë dashuria e Jezus Krishtit, sepse bëhemi një trup. Dhe të ku bërë një Krisht, një trup, trupi i Krishtit, jemi kisha Jezus Krishtit, dhe gjithçka që kërkojmë nga Ati jon, do të na jape, sepse nusja është lavdia e dhendrit. Gruaja është lavdia e dhendrit. Edhe përsëris, aqë sa na në bështjel dashuria e Perëndis, kaq vërtetohet për para të gjitha fuqive, se jemi kisha Jezus Krishtit, jemi nusja Jezus Krishtit, jemi lavdia Jezus Krishtit. Në të gjithë faqen e dhejot, në të gjithë hemisferen, jemi lavdia e Krishtit. Në qoftë se lavdërohet Krishti në qiell dhe në tokë nga disa, lavdërohet nga kisha e tij. Dhe në qoftë se lavdërohet Ati dhe lavdërohet Krishti, lavdërohet nga kisha. Dhe rezultati është, jetojmë në Jezus Krishtin. Patë dhe të kaluarat kaluan, dhe të gjithë që jetojmë në Jezus Krishtin, jemi krijesa të reja, të kaluarat kaluan dhe tani të gjitha bëhen të reja. Jetojmë gjithçka dhe do të jetojmë të gjitha të rejat. Të kaluarat kaluan, e besojmë këte, dhe apostulli Paul thot akoma diçka shumë më serioze. Jo thjesht kanë kaluar të kaluarat, por thot do të qëndroj duke kujtuar të kaluarat dhe tek të ardhmet vrapoj për të marrë kurorën e shenjtë. Kjo fjale shumë e bukur, që ti kaltile të kaluarat. Pra ka dherë Zoti një rrugë të re, që quhet Jezus Krisht, dhe brenda kësaj kë rrugë, dhe vazhdojmë që të zgjerohemi në thellësi, në gjerësi, në lartësi, katër distanca të reja, lartësi, thellësi, gjerësi dhe gjatësi, jesë të ri që shikon një riu me anë të organeve nuhatëset e ti, për katër gjera që i vërtetën njeriu nëpërmjet fjalës së Perëndis. Jeta jonë të jetë duke u zgjeruar. Gjithnjë që jetojmë në Jezus Krishtin. Domethënë, do të fitojmë përbërje të reja. Shumë njerëz të ri do të fitohen në Krishtin. Do të shikojmë fëmijët tanë të shumohen, të përforcohen, familja jonë të bekohet. Kisha e Jezus Krishtit të lavdërojë Krishtin. Gjëra të reja. Gjëra të reja në jetën tonë. Besojmë. Dhe në qoftë se deri tani nuk kishim besuar, dhe në qoftë se deri tani kemi ecur me shpresa të humbura, Zoti nuk ka faj, ne i kemi fajet. Por sot, Zoti do të përbëjë gjëra të reja. Dhe njohim atë ditë, këtë ditë si një ditë e gjërave të reja. Gjëra të reja në jetën tonë personale, në jetën tonë familjare dhe në jetën tonë në kishë. Me këtë besim, pra, me dashurin në Krishtin dhe tek dashurin tek vëllezërit dhe shpresën vetëm tek Jezus Krishti,
të ngrihemi tani të qëndrim në praninë e Perëndisë.